Përshëndetje nxënës të dashur. Mirë se po takoheni me mua mësuesën Vlora Bunjaku. Sot, në lëndën e gjuhës Shqipe, së bashku, do të zhvillojmë njësinë mësimore, folja dhe zgjedhimi i saj, ku kjo njësi gjendet në librin e gjuhës Shqipe për klasën e 5, faqe 150. Pra, sot do të mësojmë për foljen dhe zgjedhimin e saj. Troi lam duart me sapon. Rona bart maskën me kujdes. Bardhi luan me top. Nara ushtron në violin. Pra, shohim disa fëmijë të cilët kryen një veprim. Secili prej tyre kryen një veprim të caktuar. Fjalët lanë, bart, luan, ushtran, pra tregojnë veprime që kryen fëmijët. Folja është pjesë ndryshueshme e ligjeratës që emërton një veprim ose gjendje të ligjeratës. Folja tregon veprimin të cilin e kryen kryefjala e fjalis, si për shembul, flas, tregoj, kërcej, shkruaj, ledzoj, ec, notoj, mbil, e tjerë. Apo tregon edhe gjendjen në të cilin ndodhet kryefjala e fjalis, si ishin, mbetem, mendoj, gëzohem, friksohem, e tjerë. Pra, folja është gjymtyra kryesore dhe më e rëndësishmja e fjalis. Foljen në fjali mund t'a gjeni me anë të pyetjes çfarë bën ose ç'bën. Folja përshtatet me kryefjalën në numër dhe në vetë. Ajo merr forma të ndryshme sipas vetës, numrit, mënyrës dhe kohës. Shohim disa shembuj. Tërmeti ka shkatruar plot shtëpi. Folja në këtë fjali është ka shkatruar. Kjo folje është në numrin njëjës dhe vetën e tretë, sepse edhe emri tërmeti është në numrin njëjës. Në rrethin e shkupit ka dëmtuar plot objekte. Pra, folja ka dëmtuar është në numrin njëjës dhe veta e tretë, sepse edhe emri të cilin e shoqëron është në numrin njëjës. Lëkundjet janë ndier deri në qytetin e shkupit. Folja është janë ndier, e cila është në numrin shumës, veta e tretë, sepse edhe emri lëkundjet është në numrin shumës. Sot, studiuesit mund t'i parashikojnë tërmetet. Pra, folja parashikojnë është në numrin shumës veta e tretë. Pra, fjalët ka shkatruar, ka dëmtuar, janë ndier, parashikojnë janë folje. Pjesa e pandryshueshme e një foljeje është tema e foljes, si që keni foljen ndërta të zgjedhuar në librin e juaj. Pra, pjesa e ndryshueshme e një foljeje është mbaresa që merë folja gjatë zgjedhimit. Kohët e foljes janë koha e shkuar, ku bëjnë pjesë, koha e pa kryer, e kryer e thjesht, dhe koha e kryer. Me gjitha të, te folja e shkuar, kemi edhe kohët e tjera për cilët do të mësoni në klasët më të larta. Kohët tjera të foljes është edhe koha e tashme dhe koha e ardhme. Pra, tri kohët kryesore të foljes janë koha e shkuar, koha e tashme dhe koha e ardhme.
Të gjitha trajta që merr folja sipas vetës, numrit, kohës, mënyrës dhe formës, e përbëjnë zgjedhimin e foljes. Foljet në gjuhën Shqipe kanë tri zgjedhime. Në zgjedhimin e parë, përfshihen foljet që në vetën e parë të kohës së tashme të mënyrës dëftore marrin mbaresën j, si për shembull luaj, lexoj, punoj, mësoj. Në zgjedhimin e dytë, përfshihen foljet që në vetën e parë të kohës së tashme të mënyrës dëftore dalin me temë me bashkëtingëllore. Për shembull, mbjell, vjel, kap, flas, djeg, etj. Dhe në zgjedhimin e tretë, përfshihen foljet që në vetën e parë të kohës së tashme të mënyrës dëftore dalin me temë në zanore. Si për shembull, di, pi, ha, ri, etj. Tjera. Pra, nxënës të dashur, mbani mend, folja ka vetat që kryejnë veprimin, unë, ti, ai, ajo, ne, ju, ata, ose ato. Numrin e vepruesit, ku mund të jetë numri njëjës dhe numri shumës. Kohën kur kryhet veprimi, kohën e tashme, kohën e shkuar dhe kohën e ardhme. Si dhe zgjedhimin, zgjedhimin e parë, të dytë dhe të tretë. Do të vazhdojmë me disa ushtrime. Plotësoni fragmentin e më poshtëm me foljet që mungojnë. Pra, së bashku, do të plotësojmë këtë fragment dhe do të paraqesim foljet që mungojnë. Mënyra se si nxënësit i bënin detyrat e tyre, cila folje mund të vijë këtu? Pra, folja ndryshoj. Dhe kemi fjalin, mënyra se si nxënësit i bënin detyrat e tyre, ndryshoj në vite. Kemi foljen bënin dhe foljen ndryshoj. Në vitin 1900, fëmijët, cila folje mund të vendoset këtu? Pra, me çfarë bënin fëmijët detyrat e tyre? Me shkumsa e pena. Pra, folja e cila përshtatet në këtë rast është folja shkruanin pra. Dhe lexojmë, në vitin 1900, fëmijët shkruanin me shkumsa e pena. Sot fëmijët, cila folje mund përshtatet këtu? Pra, kemi foljen i kryejnë. Pra, sot fëmijët i kryejnë detyrat edhe me anë të kompjuterit. Por, ende në botë, mjeti kryesor i të shkruarit mbetet lapsi. Detyrë shtëpie. Ju sugjeroj që të plotësoni fletorën e punës, faqe 97 dhe faqen 98. Nxënës të dashur, ju uroj punë të mbarë dhe suksese. Miru pafshim në orën e ardhshme.